Kaosi me transportin publik nga 1 shtatori do të thellohet edhe më tej. Kjo për shkak se autobuset privat nuk do të punojnë pasi atyre nuk u është paguar ende borxhi. Të hënën kur fillon edhe shkolla dhe të gjithë të punësuarit nëpër institucione kthehen në punë pas pushimeve verore, nevoja për shfrytëzimin e transportit publik do të jetë edhe më e madhe. Një autobus në secilën linjë do të qarkullojë vetëm një herë në ditë, kështu që në rrugët e Shkupit do të ketë më pak se 150 autobus. Shkak për këtë, siç thon ata, është borxhi i qytetit të Shkupit ndaj bartësve prej 2 milion eurosh, si dhe premtimi i paplotësuar për rritjen e tarifës. Pothuajse gjithvera ka kaluar në një situatë kaotike me autobuset, për shkak se qytetarët në VAP duhej të prisnin me orë të tëra e nuk mund të arrinin në destinacionin e planifikuar. E njëjta gjendje duket se do të vazhdoj pasi nuk shihet një qartësi në situatën e mjegullt të krijuar mes qytetit të Shkupit dhe Partisë Maqedonase në pushtet. Ankesat dhe revoltën e tyre qytetarëve që prisnin autobus disa herë kanë shprehur edhe para mikrofonit televizionit Shenja. As takimi mes kryeministrit dhe të parës së qytetit nuk zgjodhi gjë. Vazhduan deklaratat akuzuese kundër njëri tjetrit dhe problemet me transportin publik po ashtu. Bashkësia Njësisëve Qeverisës Lokale të Premten kërkoi nga kryetaria e qytetit Daniel Arsovska dorëheqjen e saj, kurse kjo e fundit dërgoi kryeministrit letër publike që të ndihmojë në tejkalimin e problemit me mungesën e autobuseve në Shkup.